Agjencia Europiane e Barnave ka nisur vlerësimin e vaksinës ruse Sputnik V, të zhvilluar nga Qendra Kombëtare e Epidemiologjisë dhe Mikrobiologjisë Gamaleya në Moskë. Ky është hapi I parë drejt autorizimit të saj për përdorim në vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Sipas një studimi të publikuar në revistën shkencore Lancet, Sputnik V ishte rreth 91% efektive në parandalimin e COVID-19 tek individët. Agjencia e Barnave do të vlerësojë të dhënat e disponueshme nëse përfitimet I tejkalojnë rrisqet. Sipas deklaratës zyrtare të Agjencisë Evropiane të Barnave, vendimi për të filluar vlerësimin e kësaj vaksine do të bazohet në studimet e laboratorit, si edhe në studimet klinike. Njoftimi vjen vetëm pas disa ditësh që Slovakia bëhet vendi I dytë I Bashkimit Evropian pas Hungarisë që filloi përdorimin e vaksinës së prodhuar në Rusi, pavarësisht se nuk ishte miratuar nga mekanizmi rregullator evropian I Barnave. Aktualisht ajo po vlerëson edhe vaksinën Johnson & Johnson,